Kur ajo vë pjesë e Big Brother nuk ishte një figurë shumë e njohur për showbizin ton, ndonse vinte me një kurorë bukurie të fituar në Londër. Francesca Moratti u shpreh se donte të bëjë pjesë e lojës pikërisht për të plotësuar një qëllim të saj, që atëherë 27 vjeçaria ka zbuluar pa nga jeta e saj, ku tashmë si nënë ideali. Një vjeçare ndan kohën mes Shqipërisë dhe Londrës, por veç familjes në Shqipëri, duket se Francesca vjen edhe për biznes. Për disa kohësh ajo është pronarja e biznesit veshjesh në vendin ton, por gjithashtu ka një karrierë të ngritur në Londër, ku për disa kohë ka punuar në sektorin e shërbimeve financiare. Megjithatë, ajo që përgjat kësaj kohe na ka rënë në sy është fakti se kur vjen puna për lukun e saj, banorja nuk kufizohet. Përveç lojës, vajzat e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP, konkurrojnë njëra tjetrën dhe sipërqet veshjeve. Por si duket deri më tani, të fejtën këtë vit e ka marrë banorja me komentuar Francesca Moratti. Francescën e kemi parë mjaft të kuruar dhe mjaft të kripur, si në përditshmëri brenda shtëpisë, po ashtu edhe gjatë primeve. Dolce & Gabbana, Alexandra Ricci e shumë marka të tjera të njohura janë të zgjedhurat e Francescës për të shkëlqyer ashtu si i ka hijë gjatë qëndrimit të saj në shtëpinë Big Brother VIP.